Kur nisi të studionte për flaut në shkollën e mesme artistike Jan Kukuzeli të Durrësit, Daursa Dervishi nuk e kishte menduar që një ditë do të arrinte këtu. Daursa është vajzë e Durrësit, është prodhimi i Durrësit që mbaroi studimet për flaut në liceun artistik Jan Kukuzeli me profesoresh Athinulla Çaprazin dhe më pas vijoi thellimin mbi flautin në konservatorin e Milanos ku pati fatin të njihe dhe të diplomoj me flautin modern, po pata fatin të njihem edhe me flautin historik, flautin barok në këtë rast dhe më pas atë trilindjes apo dhe flautin klasik, pra instrumentet e epokës. Kam pasur eksperiencat me flautin modern si në orkestrën e konservatorit, ashtu dhe në grupe jashtë pra të orkestrës së konservatorit, por u përqendrova sepse më interesonte, u dashurova le të themi me këtë botë, me botën e instrumentave të epokës. Kjo dashuri e bëri Daursën jo vetëm flautistën e parë baroke shqiptare, por edhe të përzgjedhurën për një premierë botërore. Një arritje tjetër që është shumë e freskët është firmosja e kontratës me shpinë diskografike Brilliant Classics për prodhimin nga kjo me këtë etiketë, pra të dy CD-ve për mbledhjes së 14 sonatave të kompozitorit anglez John Stanley. Është arritje sepse është premierë botërore, pra nuk janë regjistruar më parë këto sonata dhe të kemi kontratën nga kjo shtëpi na bën shumë krenar. Këto arritje nuk ja serviri askush, por punoi fort për to. Ishte vetëm 18 vjeçë kur udhtoi drejt Italisë dhe jeta nuk u tregua zemërgjer me të. Emocionalisht, absolutisht do isha kthyer me shumë gjasa pas vitit parë, por shkak për këtë gjendje, le të themi jo shumë të paqshme me këtë transferim, le të themi, kanë qenë edhe kushtet tona atëherë, pra dokumentacioni, vështirësitë të një niveli jetese këtu shumë mirë dhe gjendesh atje me një diferencë jashtëzakonisht madhe për sa i përket të ardhurave. Kështu që detyrohesh edhe e humb atë 18 vjeçaren e një shteti tjetër për shembull që mund të ishte mikesha ime japoneze, mikesha ime franceze apo spanjolle. Pra, nuk ishim në të njëjtat kondita dhe kushte. Për fat të keq, sidomos në atë periudhë, kanë qenë nga fakti që isha shqiptare, pra. Por në të njëjtën kohë, do të them, shije atë mosbesimin tek vështrimi i shokëve të klasës, të kursit. Nga përshtypjen që populli italian është edhe shumë pozitiv, ditë krijoi, ka mendje të hapur dhe bota e muzikës duke qenë një gjuhë universale i kalon këto pengesa të vogla që mund të jenë një individ. Shqipëria jonë e madhe nuk ka vend për artin e Daursës, por ajo kurrë nuk e harron vendlindjen e saj, gjë që shpreson të mos e bëj asnjë njeri që largohet nga vendi. Vazhdoj me këtë veprimtari në Itali, por kthehem gjithmonë me shumë dashuri në Durrës, në Shqipëri dhe i mbaj kontaktet si me jetën artistike, ashtu edhe me atë të emocionale të njerëzve. Si studente, eksperiencat jashtë janë shumë të bukura, na japin shumë, na pasurojnë shumë, por nuk duhet të jetë një largim. Pra duhet të jetë një rikthim, duhet të jetë një eksperiencë, një pasurim personal që kthehet dhe i rikthehet vendit. Ajo vetë u rikthye këtë verë për të ikur sërish atje ku tashmë ka krijuar një familje. Këtë herë, ashtu si çdo herë tjetër, merr me vete edhe shpresën se shumë shpejt do ta ketë mundësinë të kthehet për ta transportuar publikun shqiptar në një epokë tjetër me një instrument të vetëm, flautin e saj.